Prej më shumë se 24 orësh moti në qytetin e Durrësit, si në gjithë vendin, është përkeqësuar me rreshje shiu dhe ere. E shtuna është karakterizuar nga një moti paqëndrueshëm, ndërkohë që gjatë gjithditës së premte ka pasur një shtyrje të udhëtimit të draketeve si pasojë e motit me erë dhe shi. Bregdeti ynë është përfshirë nga era në drejtimi jug, me shpejtësi deri në 31 nyje dhe forcë e detit do të jetë 6 shkala bufort. Moti i përkeqësuar do të shtrihet në të gjithë bregdetin ton edhe gjatë ditës së sotme. Pritet që kështu të kaloj e gjithë kjo fundjavë. Era dhe deti do të kenë të njëjtin intensitet, ndërkohë që parashikohet përmirësimi i motit vetëm pas ditën e së dielës.